Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim në një video të re edhe me thonjë të rinj gjithashtu. Unë jam Ditëlindja, për ju që po më shikoni për herë të parë, nëse keni dëshirë, nëse ju pëlqen video, mund të bëni një subscribe në kanalin tim. Se ata që më ndjekin e din që dhe thonjë të rinj janë kështu një rutinë për mua, i kam bërë dje që kisha kaq shumë gjëra për të bërë dhe isha shumë e lodhur, nuk e di thjesht po përtoja më sakt. Edhe i kam bërë dark pastaj thash okay, nuk do përtoj, kam bërë okay, shkroj një A me që kam bërë një A me që ka ditëlindjen Alina edhe një zemër që mos t'ngelet hatri Roelit. Tani, pastaj do ju le, nuk kam filmuar shumë, do ju le të shikoni çfarë. Çka kam filmuar ndonjë gjë, por jam ulur këtu që t'ju tregoj. Dhe të rëgoj të gjëra sot shumë të bugra që kam marrë. Edhe për këtë duhet ju falenderoj juve, sepse nëse nuk do ishit ju, nuk do t'i kisha marrë të gjitha gjërat që unë marrë. Kështu që një puthje për të gjitha ju. Është kjo putia këtu. Kuptohet që janë këpucë. Edhe një ditë rastësisht, pasi e kisha bërë porosinë, isha në Tiki Max edhe po shikoja sandale gjëra siç mund të shikoj gjithmonë. Edhe pash këtë markën, edhe u gëzova kaq shumë sepse nuk i kisha parë nga afër dhe është ndryshe kur e porosit, domethënë nga interneti. Edhe ishin thjesht fantastike. Edhe e vërtetova akoma më shumë kur mora pakun edhe i pash vetë. Tani ky është një brand Fitville. Nuk e di nëse e lexoj mirë. Gjithsesi unë do t'ju lë link poshtë në description edhe për Europën, edhe për Amerikën, edhe për në UK. Edhe këto janë ca atlete fantastike. Unë gjithmonë kam pasur, nuk mund të them problem, por që e kam këmbën të gjerë. Edhe këto janë, domethënë, nuk e di, thjesht fantastike. Do t'ja tregoj tani. Shikojeni, a, që më kanë meqi, meqi edhe me thonjë të mi. Do të nëzirë një herë të dyja. Shikojeni nga afer. Shikojeni dhe kështu. Edhe kështu. Do të atërgoj nga të gjitha drejtimet. Unë e kam provuar njërën pak tje. Edhe do me thënë rehatin që gjenë këmba këtu, nuk e di do me thënë, sepse ju a thash që kam këmbën të gjërë, edhe pas është dhe kocka të gishti madhë, nuk e di se qëfar ndikon, por ishin fantastike. Unë kam zgjedhur këto ngjyrat, që janë gri me të bardhë, kjo bëjqel që është ngjyre let, kjo ngjyra pink e let, edhe mjafton do me thënë të zgjidh një numërin tuaj, në bazë të si që mund të ketë Anglia ose të tjera. Edhe brënda shumë i rehatshëm. Materiali që ka brënda, se ju thashë me provova pak, i qime dhe këtë. Kanë edhe etiketën këtu, edhe janë, nuk e, janë të leta, shumë të leta, edhe për të bërë vrapë dhe stërvitje. Edhe nga review që po lexoja, dhe me thënë, të ndimon që të mos kesh dhimbje, gjunjësh, këmbësh, edhe kur ecën, edhe kur edhe nëse je thjesht duke vrapuar, duke bërë stërvitje, nuk e di. Por, janë edhe shumë të bukura, shikoni sa sy që kanë si atlete. Kanë edhe pak fare gomë, që mua më pëlqen, se nuk jam ndonjë 2 metroshe, kështu që janë super. Më tani të t'i provoj, të dyja ka edhe ngjyra të tjera, ka edhe edhe format të tjera, po unë për e shikoja edhe besoj që më dueshin një palë atlete, trainers, si këto. Janë thjesht shumë të bukra. Janë super, super të bukra. Edhe këtë detaj këtë pink, edhe si e shkruajnë markën, edhe... kjo brënda është super e rehatshme dhe kjo këtu. Nuk e di, thjesht ofron një shumë rehati kur e vesh si këpucë. Unë do t'i vesh tani që t'i shikoni. Edhe shpresoj që t'i porosisni. Edhe, unë ju thash që do t'ju alete linku poshtë, por keni edhe ullje me kodin MAJ28.
keni plot 28% ullje nëse shkoni tek website-i edhe porosisni. Edhe 28% ullje më besoni që nuk janë dhaq pak për një palë super atlete të mira. Janë super fantastike, super të rehatshme, nuk e imagjinoni se sa do me thënë. Super, më ri këmba shumë lirëshëm, po jo e madhe do me thënë, nuk e diam kuptoni. Super duper, thank you Fitville. Këte është vranët prapë. Zuat i vesh atletet në shi që të më bëhen shullë. Po, në base edhe nuk bie shi, nuk e di. Anyway, po ju letë shikoj, s'kam filmuar dhe aqë shumë, në base video pak nga parku. A ishte një park i ri, që është në vëndin ku jetonim ne, për që nuk e kishim paras njëherë. Dje shkuam edhe u knaqën shumë fëmijët me kushërinjt. Nuk ishte plan, ishte këshu, bam bam, do me thënë, edhe... Këtë kafet më ka bërë Eli sot që në pikë në gjesit. Jo, në fakt në 7 e qerek, mos gënjej, që është e gjysëm është quar Alina. Go! Kisha shumë ko pa bërë kështu gjëra deti, se okay, nuk është se janë dhe kushe ditë të shishme dhe me thënë. Edhe bëra dy pjata si këto. I kam bërë mix, se duan t'i provojnë edhe rëjdi me Alinën. Kam bërë këto peshk. Si fileto mund të më që është, nuk e di që loj peshku. Kërkaleca edhe kotolet peshku, që është... Si t'ju është pjegojta, një dini që është kotoleta, si kotoleta pulës, po është kotolet peshku. Edhe duke në kaq të shi ishme. Super yummy, super duper. Don't keep on laughing to my boy! And then laughing at me. Now go. Kujdes të lutën. Sot jam shuar shumë për ta, që... Edhe është një këshu një se zagushi shiu, edhe... Jemi bërë... Nuk e ti është fape keqe, se ra shi. Jemi zhuar që në pikë mëgjesit, ishim të një playground, hëngrëm burek me spinaq, me kushërirën, morëm kafe, i mërëm të caj gjëra këtyre kalamiqave, po thjesht s'kam filmuar e zë që vetëm kam shkuar, dhe kur u këthim isha super e lodhur, nuk e ti si u kuputa do me thënë. Jemi kështë të zënë gjumë në krevat një 10 minuta, vetëm kur ra... Radera, se ishte posta për një kuti që më ka ardhur, si bus që është direkt. Thjesht për të t'i bëj, do me thënë, në të dim pas edhe i bëj nesër, ose të mërë dhe energjia pas ditë. Ta në thjesht do pi... Ok. Thjesht do pi kafen time, bërë ato peshku në të gjërat. Edhe kështu që të një. Edhe këshu, tani do shkoj të gjej vëndin ku të hap pakon tjetër. Kutia këtu, që unë do të hap tani edhe do të montojmë së bashku. Ja ku kemi tre pjesët, njëshin, kemi dyshin edhe pjesën e tretë, që është kjo, edhe të tjerat janë në këtë formë. Nishin këtu edhe That's for this one.
Të vendosim të fundit që është dyshi. What is this? Where are we gonna put it upside down? Edhe tani e kthejmë, si thot Alina, upside down. E, është ka që bukur. No, mame, e do ta pastrojmë, edhe do t'i vendosim gjëra. Kjo është që t'i mami kafen tani, okay? Do t'i bësh mamit kafe. Edhe ta vendosësh. Jo tani e kam pirë. Edhe shikojeni tani tavolinën time, është thjesht fantastike. Kam bërë kafen time këtu, mund të ndosësh qelësat ose gjërat që mund t'i përdorësh kështu më shpejt. Edhe nuk e di, kisha nevojë për këtë. E adhuroj domethënë. Ju e dini që unë vdes për libra dhe mund dua t'i kem kudo në për shtëpi, edhe i shkon shumë dhe kjo statuja këtu e vendosur. Edhe shumë, domethënë mban peshë goxha, edhe siç e patu montua shumë lehtë. Edhe aty kam vendosur një dy libra. Edhe ja se i rregullova. Realisht është nuk e di, ja super vlen. Këto janë prej hekuri. Kjo është oak, nuk e di se si quhet, edhe ka edhe ngjyra të tjera që mund të zgjidhni. Edhe thjesht ja super vlen, domethënë. Mund ta vendosni tek koka krevatit, te divani, nuk e di. Unë adhuroj. Ta. Tani e keni parë tavolinën, do t'ju them që është nga TVCMALL, unë do t'ju shkruaj edhe këtu, edhe nëse do t'a blini me linkun që do t'a hapni poshtë edhe të shkruani kodin që unë do t'ju shkruaj këtu, keni plot 30% ullje. Edhe besoj se është një çmim shumë i mirë të përfitoni kaq ullje, se është tavolinë që vërtet ja super vlen. Unë jam ullur këtu, edhe të shijoj kafen time, edhe besoj që do ta mbaj te dhoma ime këtë tavolinë. Sepse kam shumë praktike, qoftë për të vënë telefonin mbas afër kokës, këtë për buzët që unë e përdor, kufjet, edhe kam librat e mi që i lexoj, edhe qirind që po prap i përdor. Kam edhe pufin që e vendos këtu ku jam ulur unë, edhe voila, jam shumë e lumtur që e mora këtë, se realisht nuk e di. Është përveç se është shumë e bukur, edhe shumë cute, edhe shumë praktike. Për çdo lloj gjëje, domethënë, edhe është e kisha nevojë. Kështu që thank you TVCMALL, edhe shkoni kontrolloni në websajtin e tyre. Shkojmë të marrim tortën për Alinën. Edhe cupcakes. Ku si erdi këtu? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Alina. Happy birthday to you. Mommy. Mama, we're supposed to decorate the place. Yes, but wait, it's too early. I had to put it for mommy here. Çfarë bën të lumtur një fëmijë që ka ditëlindjen? Alina, çka ke ngrënë sot për mëngjes? Patatina pink. Do me thënë si ka ngrënë akoma dhe i hajt. Marri një të lumbac të shkolla, vishet pa uniform. Këto. E bëjnë të lumtur një kalamiç që ka ditëlindjen. Edhe këtë rast, edhe tjetri për mëngjes, ha patatina. Se di do me thënë. Koha si për 23 korrik, wow, super. Po e marro i lit një sausage roll. I bëjnë vetë këta edhe tani për kjekin. Për tjerin nga kura i kemi janë për shpi dhe janë super të mirë. Morning. Edhe kjo. Pastaj mamë.
Do ta shohim me mam kurtulesh aty. I ka një çik sy të shtrembër, po. Kshoj apo kshoj kakali. Hello. Hello. Kush ka ditëlindjen sot? Sa vjeç e bësh ti? Po, e? At kanë thënë shumë vetë sot happy birthday? Po. Si të kanë thënë? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Happy birthday to you. Woo! Sa vjeç e bësh sot? Qa është ky numri? 4. 4. 4. No, I said 4. Oh, wow. Prit, prit, prit. I love cake. Look. Mama, we have to put the candles on. Eh, no. Mama, we have to wear... Me flakon, po. Po. Zia. Pak sa bukur Qa është kjo? Majka! Kush është dhurata jote preferuar? Kjo? Edhe kënga të televizori? Can you... I'm gonna ask you to wear that one. Mm-hmm. First, let's open it up. A nuk do që të frish qiri unë për para, se e mora të çakmakun unë, Alina? O, mame, e? You do. Mame, for mame. Do it with mame, okay? Okay. Tell daddy. Tjetër, se shumë i këndita e thash po bëj make-upin që make-upi bëjtë në gjes po edhe po flas me juve është vet një ditëlindje që unë do më thënë e dini që unë i organizoj qërat që për para ndoshta së bëjnë një qëtë madhe po përpiqem ti organizoj të pak të një den që do veshim që do bëjm edhe kështu. Edhe kjo ishte e vetmja herë që unë s'kam bërë asnjë gjë. Po Alina ka qenë më e lumtur se të gjitha herët. Vendosim edhe kremin e diellit tani. Nuk e di sa vite kam që përdor këtë markë Aven. Është fantastike. Më vjen keq që në dimër nuk e kam përdorur. Po është okay. Edhe Alina është super kënaqur. Që në mëgjes, vetëm më thoshtë e falim diri, mami, është ditëlindja ime. Këtë ditë, jeshtë zbukuruam vëndin qitë bashkë, se zakonisht ja bëjë surprizë, po nuk përgjeja atë pipin që fryen të lumbacet në darkë, që t'ja bëja gati edhe t'i shikon dhe në mëgjes. Edhe në mëgjes ja bëra me një stilolaps.
I hoqë rezervën edhe përdora atë kypin e stilolapsit, kyp po i them tani si si ta quaj. Edhe me atë i kam fryr ato të lumbacet e unicorn edhe kështu gjëra. E ka bërë të shkolla, ka patur cupcake. I kanë kënduar këngën, i kanë bën kurorën. Tani unë nuk të përdor make-up, nga muhabeti muhabet, të përdor këtë concealerin. Është nga Revolution. Nuk para kam përdorur kur concealer, sepse më thahej në fytyrë, po ky më pëlqen shumë, kështu që nuk të përdor make-up. Edhe pastaj morëm edhe roilin, torta, çka kanë ngrënë diet. Realisht kanë ngrënë vetëm patatina edhe tort. Kanë pirë pije. Alina si mora edhe McDonald's tonte kur doli nga shkolla. Edhe kaq. Tani kam dhe pasqyrën në të lartë. Nuk do vendos gjë në ballë, sepse do vendos kapelen edhe gjithsesi bëhet me make-up, kështu që ka diell sot, ka mundësi ti çesh te pishina pastaj. Edhe kështu, janë kënaqur pastaj duke kërcyer edhe me dhuratat, edhe siç e pa, dhurata e preferuar ishte po edhe kënaqësisë. Nuk i shikojnë do të tja tërgën pastaj. Ka marrë këpuc, ka marrë një kostum pink, ka marrë që ka marrë rreth, happy birthday. Të lumbace, shumë të lumbace. Po, edhe tjetër që ke marrë tjetër? Make-up. Po, bracelet. Pyrzylyk. Po, Lipstick. Wow. Edhe tani bëjmë dhe pak vetullat, se her pas herë nuk i heq mirë, kështu që let's go me Wet n Wild. My shoes, guys. Wow, guys, prit do t'i tërgëm pas taj. No. Tani ma ka këthirë pas qyrën Alina edhe unë do i bëj nga telefoni. Ja, këtu për shumbull e kam hequrën. Na, të lutem mos prek gjë, Alina. Si ka mundësi, Alina vjen gjithmonë te unë kur jam duke bërë vetullat. Oh, no, Alina, please. Më ka bërë kafen, Alina, ka filluar të bëj kafen çdo ditë. I kërkon Roelit që ti marri filxhanin, kurse janë lartë edhe Roelit në qytet. Hamam. Hamë, Alina. Kjo është e kapi mëngjesit. Ka marrë këtë lapsin e syve. E kam pas përdorur dikur. Okej, këtë të të shofë pas qyrë, në? Është për poshtë syve dhe e kam përdorur një ditë, se zakonisht këto mbën që të lëtojnë sytë. Do me thëmë, në tjetë tipa një rëgjie, një ditë. Edhe kjo nuk ma ka përdojnë, të përdojnë me përsot. Edhe këshu, Alina u knaqe ti për ditëlindjen të ndë tje, shumë. Falim dirit për kafen, Alina. Edhe këto, s'kishim dhe një që tjetër për ditëlindje, po si e pa organizuar, po ishte super. Ja dhe atletet e Alinas, afroj edhe tjetërën. Bravo, shumë të bukra. Ere të dyja. Tani ai lapsi që mora është i mirë, po duhet se s'bën ose të marrë një fixing spray, se është shumë nga hidratimi, nuk e di, nuk bie lapsi, sti si ta them, ose duhet të përdor atë fixing powder që kam, po thjesht përtoj. Edhe thjesht nuk më pëlqen se bie ky lapsi. Nuk duket keq të pjesa poshtë syrit, po bie këtu poshtë, nëse djersi ose kështu. Nuk e dia më kuptoni që do atë ju them. Dita e fundit e shkollës. Tarara! Tarara! Por ne do vim prap këtu të pishina. Do vim prap. Po, e more veta të pijen ti. Mhm.
kemi dalë që të eksplorojmë. Këtu duhet jetë mbushur në ujë kur vije shi. Okej. Okay. Kaq mjafton, ha? No, no, we like it. Ma, no. Oh, so. Kishte këto shkallët e votë kla këtu. Po, mi mami. Mom, I want to find the biggest... Tonë rëmuja e ditëlindjes. I kanë shfryrë të lëmbacet. Gjysmat i kanë hequr nga muri, gjysmat i kanë lënë aty. Nejse, t'ju tregoj se di atletet, ajo ja kemi treguar, se tani s'mbajmë që kam filmuar këtë javë. Atletet ju ja kemi treguar. I kanë bërë dhe tapetin gjithë bojra dhe për të larë. Ka marrë këtë kostumin, pink. Është shumë ngjyrë verore kjo. Këto ja ka bërë mami thurat. Janë çorape kështu me tantell që do i veshi gjithkohën. Këto ja ka marrë unë. Ka marrë këto rrobat e plazhit. Janë kështu trupore. Atletet ka marrë ku ti gjon tani? Se ku i ka lënë të tjerat, po. Këto gjetat e tapeti, këto po ju tregoj tani. Edhe tani, kështu e lodhur, të ta mbyll videon, sepse duhet të editoj këtë videon që ju e keni parë. Nuk e di si tek qysh çka kam filmuar, kam vënë rrobat brenda, thaën se po bie shi jashtë. Shi koriku. Po nuk ankohemi, por aq kohë sa nuk jemi në det, le të bëj freskët, më mirë freskët. Kështu. Faleminderit që më ndoqët që deri tani. Mos harroni të bëni të kontrolloni website-et për edhe për atletet edhe për tavolinën, sepse realisht keni goxha ulje për të dyja, kështu që shpresoj t'ju pëlqejnë edhe t'ju bëj punë tek tavolina, siç e kam shkruar, keni ulje me një afat kohor të caktuar, dhe gjithmonë. Edhe është goxha ulje, kështu që unë po e shijoj tavolinën çdo ditë. Me kafen, me librin tim, me gjërat e mia aty. Edhe faleminderit nëse më keni parë deri tani, edhe po e dëgjoni këtë faleminderit dhe do shihemi në videon e radhës. Mirupafshi.